Mi dhonë tjerëve motiv se nëse unë e kom arrit dishka, ti mundësh. Krejt, ajo që kam bëni ma shumë për shtypje është pa hezitim. Shka kom përjetu une, mënyrë që publiku me kuptu se thojnë prej moshës re dhe të maj vjetri. Bile kom disa do me thonë tjerë në jetës, për shpreja në mënyrë figurative, jë mundu me mujtë më artë. E në lampën, do me thonë që edhe pse është e zvetnu në drita, është një dritë që ka më ardhë. Do me thonë, kur se ku mu përshpresen, gjakimi ka qeni përditshëm, edhe kom thonë që gjdo problem që kom pasë, gjdo dhimbje që kom pasë, kom e këthy në artë. Tash, po flasim për dhimbjet, po flasim gjithmonë për sfidat e një triu, dikush që na sheh në të njerë mund të peq me pyet çka ka qenë ndoshta më sfidusja e pezës deri tash. Që ti e konsideron, sepse edhe te librat, për shembull, Bisedë shpirti me babën, është një prej titujve që më njerë më bëni përshtypje kur i ke sjellë edhe këtu librat, dhimbje kohe, madje edhe tek videot e ndryshme dhe postimet që ti ke në Instagram, unë e shoh zymtësi, dhimbje, është pikërisht ai qiriu që një farë forme ty të karakterizon. Edhe unë kam qefe pa një tri të buzëqeshur, jo në këtë rast me emocionet, edhe pse këto janë pjesë edhe peshe e jotja. Viteve të fundit jem bo ma ndjeshëm. Jem bo ma ndjeshëm, ka rastë ndoshta në fele me pasë në dishka më prek shpirtnisht, sepse jeta ka bo t'il, jo gjithë shka shkruhet është faktike. Vagëllim the mejken vitet, hareja, loja, si nuk gjeta ku, deri në fund ta përmbyll fjallën, ti nëmroj hapat, grurin në artë akur. Ti e di sa vagon kam shtyrë, sa barë në shëndosh e kam shkull me rrenjë. Drënjë molike kam prerë, deri në arnatë. Tuk të rake e kam bërë drinin, lumin si t'nica, arnaje blinisht edhe sot me malkojnë. Driten për herën boja ndezur në kull. E ka kuptimin si kum pënu në urdvona. Bebzat e syve në zmadhoj të rinë e jetës. 13 vite kam ecur dhijareve me këpucat e ngushta me zifutur në këmbë. 13 vite luft me hipopotamet, jaguarin e panterën e zezë për kalamllekun tim i matë të përruaj shpesh. E pranoj, Birbo Skomodo kam qenë, bibliofil. I kam bezdisur fshatin, qytetin, metron, nga ullërima histerike. Urishëm kam ngrën, nga daldi e zallahi, lumin e nëndheshëm e kam dzjerë nga lugu, nga shtrati. Me gjithë sa kam fuqi e kam përshtyr, për byth, kodzin gonën. Në detin e zi e kam dal këngën e sirenave, fati keq. Me Roald Amundsenin kemi gjuajtur pinguin, foka, leopardin detar. Fund e krye kemi rënë paqësorit, Atlantikut, Oqeanit Indian, në Zambezi dhe Limpopo, dit natë pasosur duke zënë peshk. E pranojëre, Birbo Skomodo kam qenë. Birbo Skomodo e ka kuptimin, Skomodo do me thonë nga gjua italiane, që unë e flas pak italishten, ju në për mos ashtu, Skomodo do me thonë para atia. Do me thonë, shpirt jam nuk ka najti qetë pa u morë me artë me këto gjona. Birbo do me thonë një person që nuk nëzë vend një vend, nuk i nëzën.